Previdesh kam vendosur punoj, dhe kam punuar vetëm për të hequr shkollimin tim të lartë këtej në Tiranë, për të shpenzime, për të ndihmuar edhe pak familjen. Pjesën më të madhe kam punuar në sezon, gjatë vitit me muaj shumë pak. Kushtet kanë qenë deri diku të mira, po për pjesën e pagës nuk është se na jepni kështu siguracionet edhe gjitha siç i takon një punëtori tamam. Rrogën si e merje? Në dorë, gjysmën në bankë, gjysmën në dorë, si funksiononte? Vitin e parë kam marrë komplet në dorë. Vitin e dytë ma kam bërë gjysmën në dorë, gjysmën në bankë. Pjesa më e madhe ishte në dorë, se kishim ato punët jashtë orarit, nuk ne i quanin fare gati. Vitin e fundit më siguruan komplet për një 8 orarsh, pastaj për pjesën që mund punoja 12-16 orë, nuk më quajtën. Dhe një farë muaj kur fillon të mbyllesh e sezoni që ishte këshu gati një muaj e gjysë nuk i hidhni në bank, ne e mërnim tjesht në darë. Po, aty ku punoj e ti, kishte dhe personat e tjerë që kishin po të njëtin problem si ti? Po kishte dhe persona që janë nën moshë dhe nuk i kalon dot me siguracione. Fsheja e pagës reale të punojnësit, për të mos paguar kontributet ose mos deklarimi fare i tyre, po i shtyn të rinjt të ikin jashtë. Paga shumë e ullët, niveli jetesës është shumë i lartë, është shumë e vështirë, dhe tani që jam student, shumë e vështirë të jetosh me i pagë minimale. Është qeraja, jam barra tjera për të bërë, mundësia e parë që do mjepet, do iki, sa të marrë i shkollën, mundësia e parë ajo është, do iki. Krim që ndikon në të ardhmen e vendit e konsideron eksperti ekonomis Vjoldi Danaj, mos pagimin e kontributeve të plota dhe fshehjen e pagës së punojësve. E përpasoi, por shtyn njerëzit drejt emigrimit, ndërkohë që po thellon deficitin e skemës së pensioneve. Tu flasim për një evazion, tu flasim për një krim, se në fund fundit evazioni është krim. Në disa shtete është edhe krim penal, mos të deklarosh e të bësh evazion. Por kjo në Shqipëri nuk mund të bëhet vetëm thjesht me shpërsimin e ligjeve. Ligjet i kemi shumë të mira, por duhet vetëm thjesht lehtësim. Duhet të lehtësoj shteti barrën fiskale me qëllim që të ndikojë pozitivisht në ekonomi, sepse duke lehtësuar barrën fiskale do kemi një rritje indirekte të konsumit. Duke pasur një rritje të konsumit dhe bizneset vendase do kenë mundësi të prodhojnë më shumë. Dhe kështu pastaj me prodhimin më shumë do kemi efekti zinxhir, do kemi edhe punësimin që do jetë më i motivuar. Duke u larguar njerëzit, kemi një plakje të popullsisë dhe do të thotë plakja e popullsisë më shumë pensionistë se sa njerëz që të punojnë edhe të paguajnë pensionet. Pasojat e kësaj shkelje në mos deklarim të plot po i vuajnë sot qytetarët, të cilët po përballen me pension minimal që nuk ju plotëson kushtet minimale të jetesës. Ne ishim shtetërorë. Edhe i mershim paret në dorë, ne i dajte normisti. Kështu ka qenë për para, kur isha unë punë. Edhe ishim të kënaj se unë kam punu në një nërmarje që kishte 5 lek, nërmarje montimeve, Tiranë. Edhe sa të punojshe, duhet të ipshin lekët. Që onë më doli i Qesharak, këto më qitën 125.000 lek pensionin, 125.000 lek a dojetosh, edhe këtu im qefin, rekomandojnë si kur i paguin, edhe si paguin. Ka shumë njerëz që si paguin atë që i thonë shtetit, si i paguin. Kjo është e vërtet. Por kontrolli duhet tek institucionet. Pas pat kontroll, as i punë secë. Fenomeni po thellohet, fakt i pranuar nga ekspertë, por edhe sindikata që mbrojnë të drejtat e punojësve. Ky fenomen fatkeqësisht po vjen në shtohet. Kjo ka dy arsye. Spalja është rritja e menjëhershme që u bë pagave dhe një pjesë e punëdhënësve në zanë të papërgatitur dhe përpiqen për gjatë shtigje dhe hapësire ligjore për mos deklaru pagat reale, sepse janë përpara një turshnie që e kanë vështirë për t'i përballu. Dhe e dyta është një kulturë e dobët që kemi në aspektin fiskal dhe në aspektin e formalizimit të ekonomisë. Mos pagesa e sigurimeve shoqërore, shëndetësore, pagesa cash, janë shumë të theksuara në ato stresat popullatës të cilët janë
te maset të marginalizuara, janë të varfra. To janë të paga e tyre ditore, të paga e tyre mujore, të marrin një pag, pra nuk bëhet fjalë që në një pjesë, po flas të punësimit në Shqipëri, të bëhen këto diskutime. Dhe për shkak të kësaj, sigurisht që punëdhënësit, siç e shpjegova më lart, ju intereson që mos ta bëjnë një gjë të tillë. Vetë kulturimi i punëdhënësve dhe i punëmarrësve akoma emancipimi i tyre lën për dëshuar sepse mjaftohen më mirë një vezë sot se sa të kenë një pulmë. Kjo shkelje ligjore është e përhapur pothuajse në të gjithë sektorët e ekonomisë. Por më e përqendruar është tek bizneset që punësojnë punonjës të pakualifikuar, të cilët e kanë një etike pagën mujore. Kryesisht industritë e vogla, bizneset e vogla, ndërmarrjet e vogla që janë me pak punëtorë, me 5-10 ose 15, nësa biznesi i madh për vetë kohën tashmë bëhet disa vite që ka filluar të formalizohet, por është edhe në për profesionet e rregulluara me listë, siç janë këto profesione që po diskutohet çështja e futjes tyre në skemën e tatimeve, njëkohësisht mjaftësuese situata është në agropropunim, në bujqësi, në peshkim, por edhe në ndërtim dhe në punë të tjera tradicionalisht fasoneri, të cilat tradicionalisht janë shmangë dhe vazhdojnë të shmangin çështjen e formalizimit të ekonomisë. Është një rrezik i shtuar për sa i përket jo vetëm problemit të pagës tyre reale dhe formalizimit të ekonomisë, por është një min mesat për sa i përket çështjes pensioneve. Ne dimë që në Shqipëri situata pensioneve vazhdon të jetë një gangren për shoqërinë. Jo vetëm që s'kemi rritje reale të pensione, por nuk marrin as sa kanë kontribuar në vite. Ata janë punonjësit shqiptarë sot lirë për të kërkuar të drejtën e tyre për një pagë të deklaruar plotësisht në bankë. Absolutisht jo. Absolutisht jo, dhe kjo na shqetëson dhe është një nër detyrat themelore të sindikatave që të sensibilizojë dhe të organizojë në aspektin kolektiv punëtorët. Dhe sindikatat janë të fragmentarizuar, janë të përqarë, kanë munges kapacitetesh, nuk janë në aspektin profesional të ngritur dhe të formuara për të u ballafaquar me punëdhënësit dhe me strukturat shtetërore. Eksperti për çështjet e punësimit, Erald Pashaj, thotë se shkaku kryesor që bizneset nuk deklarojnë rrogat është për të shmangur detyrimet tatimore. Është e lartë, barra fiskale është më e lartë se gjithë vendet e rajonit. Është e lartë jo vetëm për tatimin mbi targat personale në punësimi, që dhe ai është i lartë, por është edhe barra për sigurime shoqërore të detyrueshme. Për ta bërë thjesht për publikun, në qoftë se një person ka një pagë neto 100.000 lekë të reja, 1 milion lekë të vjetra, kompania, në qoftë se do ta deklarojë plotësisht, duhet paguaj për këtë individ, pra paga totale e këtij individi shkon 1 milion të vjetra. Pa. Nga të cilat 400.000 të vjetra duhet ja paguaj shtetit në formën e tatimin mbi të ardhurat personale nga punësimi dhe sigurimet shoqërore. 11.2% i paguan punëmarrësi dhe 16.7% shoqërore dhe shëndetësore i paguan punëdhënësi për punëmarrësi. Duke e deklaruar me një pagë më të ulët, është shumë e thjeshtë, por ata shmangin të gjithë të detyrim që unë ju thash, pra 400.000 lekë të vjetra, ato i shmangin jo plotësisht, po paguajnë shumë pak.